Kjena me Alvosin disa demo. Aha. Edhe okay. Kjo u konë një ndërkong të cila u kry mrena një jave. Për një jave. U konë e gashme, po u kry si këni me krejt. Masa ndaj se paramenoj, këna kena kong që 2 vjetë që në të, për shamu. Kena demo. Që kanë metë, edhe s'keni vendosë. Kjo konë the right feeling. Okay, perfect. Dhe më thonë, që tonë kënë gjithë që është duhuna për me publiku që tash? Absolutisht, po edhe për 5 sekundi që ka dalë në YouTube, është kulmi, dhe më thonë. Është okay. Beautiful. Blerë mbrom rreth orës 18, mas ditë dikur e keni publikuar, dhe cilat ishin komentet e meshëve, njerëzve që po mënoj me cilë bashkëpunan, a ke pas komente për tyne? Po, normalisht kjo forma e lansimit të projekteve është edhe me posta, riposta, është të sanë, kështë që ka qenë komentet jashtë zakonshme të mira, edhe mas më rëndësi është që e kanë limtu edhe Alvosin, sepse i ka pëlqy edhe si vokal, edhe okay. Artist, nuk është artist i ri, po është tash e ka kohë me dalë në skenë. Po, të omë. Energi është shumë e mirë, edhe nëse vazhdojnë qëtu dhe tjetë, besoj që dhe tjetë një sukses bag i madhë, është kënështë heret me folë, vetëm që pe energi si këshohune për kongën dhe tjetë bag i mirë. Ne, perfect. Alvos, ti që shpon gjesh? Ashtë kjo që ajo që ty t'ka pëlqyë dhe që ti e ke mendu që ka me orë një ditë dhe ka me u publiku një projekt i tjilë? Po, unë kam posat maherët projekt të kështu, po mm-hmm. Si kam bo në klip. Okej. Okay. Edhe t'kan met në studio? Në moment, si kjo, për shumë, me bo një projekt të mirë, mm-hmm. Edhe me një artist të malë që është gjerë, se dhe me falenderaj për besimin. Blera, apo vret ashti me që veshjemi në muajnë korik edhe pse nuk përshkojnë sana që ashtu që shkina prite saj përket nejave, po më do këtë halar, si zhago të ishku ndosha përshka kufizimeve që në ora 23 vesh po përfundojnë gjithë shka, qyteti po mbyllet, po apo shpreson që ka mu aktivizu kjo farijet e natës, një këthyn një farë normaliteti, ajo. Shqyrë që jena aktivizu pak, tash, e pare, dyta, Ase din, okej, okay. Blero, ku e keni realizu klipin në Shqipëri dikun? E kemi realizu në Shqipëri në Vlorë. Mm-hmm. Me kënd? Me të madhin, Gaddafin. A, me Gaddaf? Okay, Excel Films. Me Rikrosin në Shqiptara. Okej. Rikrosin Shqiptara. Enesi edhe Gaddafin. Pa, edhe për fund, du me të regu një... Qa, kryo? Një njarje. Jo, me Gaddafin du me të regu. Herën folke, herën përshëndetke, herën sëmë përshëndetke në rrugë. Edhe thëmë, qa omër kjo njëri, herë flet. Edhe mas një ku e marrë veshë, ata ishin Dardani dhe Gaddafi, dy vlazën njëjtë. Unë e një fshanjonin tjetërin jo, edhe thëshë, qa o puna këti herë flet. Dhe më thonë, ata ishin dy. Njoni me Ranger Rover, tjetëri pa. Dhe shefi. Blero, a kështë nëjë emision së fundmi? Se ti vas, më kujtohet, nuk e di. Për klip po flasë? Për që klip këtë klip? Po, për qëtë klip. Jo, si flasë për futbol? U dalë dje dhe emisioni i parë janë të ti, sigurisht. Normal. Si ekskluziv. Ma bo. Premier. Falenderoj shumë. Ta që kemi normal që na kemi edhe miq në përmedia dhe do të shkojmë, do i respektojmë dhe tjertë. Po, po, po. Veç je të imo shumë mungesa së fundmi. Pse? Se s'pom aktivizosh në emision t'i shka, s'ti. A di qysh, une t'i edin që në përcili gjithë. E di. T'i edin që une të shkuj kur të shkën t'i shka keq. No. Se shkruj në dije që nuk është mire. Pa, se shkruj. Ma mire ku nuk shkruj. E, po të përshëndesin prej Suedije, ki Artanalin, Marigona prej pikes kufitare, Kolon. Marigona burim jenë t'u ardhë. Po, jenë t'u ardhë. Dyve për i përshëndesin për i përgëzojnë për kongën. Ja. Tani, falë gjithë, faleminderit shumë.